Ministri e Arsimit Mirela Kumbaro u është drejtuar sot maturantëve me një mesazh informues dhe motivues, duke bërë me dije se nga sot ka nisur procesi i plotësimit të formularit A1, përmes të cilit nxënësit përcaktojnë lëndët me zgjedhje për provimet e maturës shtetërore 2026. Në fjalën e saj, ministria theksoi rëndësinë e këtij vendimi duke nënvizuar se zgjedhja e lëndëve ndikon drejt për drejt në orientimin akademik dhe studimet e mëtejshme. Ajo bëri thirrje maturantëve të mos e marrin këtë vendim në mënyrë të nxituar. Është një zgjedhje e rëndësishme, nuk duhet me i lënë rastësisë se çfarë do të bëni në qershor, sepse lëndët që ju do të zgjidhni në një farë mënyrë ju orientojnë drejt fazës tjetër, atë të studimeve të larta, por ata që do të vendosin të vijojnë studimet në universitet. Prandaj, këtë vendim të rëndësishëm, mendojeni mirë, këshilloni me mësuesët tuaj, këshilloni dhe me prindrit, sepse kjo do të përcaktojë në një farë mënyrë studimet e mëtejshme. Për ata që nuk janë maturant të këtij viti, por të viteve të mëparshme, është formulari A1Z. I njohur edhe ky për të gjithë ata që ndjekin procesin. Po mirë është ta kujtojmë që për këtë të dytën ka vetëm 2 data në dispozicion. Prandaj, kemi postuar tashmë dhe kemi bërë të njohur për të gjithë aplikuesit sipas drejtorive rajonale arsimore. Në datën 2, 3 dhe 4 në Tiranë, Durrës dhe Fier. Në datën 5, 6 dhe 9 në Korçë, Lezhë, do të jenë të gjithë në dispozicion për t'ju asistuar, për t'ju ndihmuar që nga mësuesit, drejtuesit e shkollave, drejtuesit e zyrave arsimore dhe të drejtorive rajonale. Dhe njëherë, kujtesë, për formularin A1Z janë 2 data në dispozicion për të gjithë Republikën, data 10 dhe 11 shkuar. Ju urojmë me zemër suksese, të bëni zgjedhjen e dur në kohën e dur, për të ardhmen që ju dëshironi. Provimet e maturës shtetërore 2026 do të startojnë më 2 qershor me gjuhën e huaj, për të vazhduar me gjuhën shqipe dhe letërsinë në 9 qershor, matematikën më 16 dhe provimin me zgjedhje në 23 qershor.